Si ti mbjetoni një burri akrep? Për ta zbuluar, leti që ndrojmë së bashku në këtë video të Publi Alp. Mos e humbisni. Filimisht kujtoni një periud të e për të bukur. Data 23 të torë, deri në 21 në torë, mund të këtë ditë një akrep. Dërsa në këtë video të Publi Alp, do të gjeni se qëfar duhet të keni parasysh nësa i, person që ju po dilni apo keni dal, apo dhe partneri jua i ri i përket ksej shenje. Burat e famshëm, Frank Oreg, Jimmy Kimmel apo dhe Adam Driver mund të jenë disa nga personat të cilët i përshtaten ksej shenje. Kombinimi më i mirë. Shenja i shë kombinohet në mënyrë perfekte me akrepin e shgaforia. Ka një përputhje që vjen ka ishtë natyrshëm mes këtyre shenjave, pasit të dy kanë lidhje me besimin dhe intimitetin. Virgjeresha është ashtu deri diku një mundësi e mirë për një burrë akrep, pasi askush nuk mund të dedikohet më mirë se një lidhje me një virgjeresh apo dhe gaforta. Akrepi është një paradoks në vetvete. Burrat e kësaj shenje janë të dedikuar, besnik dhe të fokusuar në gjërat e tyre, por nga ana tjetër është një shenjë uji dhe emocionalisht është një fluid dhe pasionant. Ka shumë mister brenda tij dhe është një ndër shenjat që o i bën të gjitha dhe o asgjë. Për një mashkull akrep tabut nuk eksistojnë dhe pavërsisë të iftot duket në si përfaqe, është e për shpirtëror. Ta një është një eksperiencë më vete dhe nëse lidhja ju e shkon në një hap më tej, du të kënaqeni dhe zdoj gjë që do të bëni bashkë. Nga krau tjetër me një akrep nuk është e thjeshtë të keni një puthja po përshafim dhe i gjitha është në përfshirje totale. Kur vjen puna të këzyrtarizimi i gjyrave është e për serios, ka frikë në gjykimit të tjerve dhe kjo vjen si pasoj e mendimeve të erta të, të cilat qarkulojnë në mendin e ti. Por mos me një akrep gjërat bëhen më seriozi dhe jeni mjaftu e shën pozitiv për të njohurat të në të vërtet. Êshtë e rraldu gjesh di këka ishë protektiv, pasionan dhe besnik në tjetën ko, si akrepi. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin ton të Youtube-it në Publia Alp duke bërë subscribe.